Islami në përmjet haditheve 4 Përshëndetja Islama Parhapni selamin mësjush E buhurera rëfend se pejkamberi pa që e qofë mbi të ka than Zdo të hynin gjenet për diri sa nuk besoni Nuk do të besoni për diri sa nuk e doni njëri tjetrin Tu them diçka që nëse e bëni do t'a doni njëri tjetrin? Përhapen i selami. Nga e buhur e i se Muhammedi pa që e qofnë bitë e ka thanë. Moslimani ka gjasht detyrimen ndaj e moslimanit. Pyetjes se cilat janë to ju përgjigjë. Kur t'a takosha të jepi selam kur të tëftoj për gjigju ftesës ti, kur të kërkoj këshil nga ti, jepje, kur të të shti dhe ta falenderoj Allahun, vazhdo me lutje për të, kur të sëmurët, vizitoj edhe kur të vdes merë pjesë në varim. Si që trasmetohet nga Abdullah ibn Amri, Një njëri i erdhi tek i dërguari i Allahut paqja qof mbi të dhe pyeti se cila punë në Islam është më mira. Që e mirë. Pejgamberi paqja qof mbi të u përgjigj. Të ushqesh një njëri, ti japësh selam ati që e nje dhe ati që se nje. E bu u mame, trasmeton se pejkamberi pa që e qofën bitë të ka thënë, Njëri ju më i mirë të e këllartë madhërije e Allahut, është a i që i pari jep selam. Enes nës i bën maliku thot, i dërguar i Allahut pa që qofë në bitë më ka thanë, Bir, kur të hyushtë e familja i jep selam. Kjo shëndrohet në bereqet edhe për ty edhe për familjen të andët. Beteje e buas ka qenë halka e fundit e luftërve që kanë zgjatur me vitet të tëra me sfiseve Eus dhe Hazreq. Kjo beteje që u kishtë shkaktuar humbjet më dha palve përfundoj 5 vjet pas i gjretit, por armisia me së këtyre fiseve vazhdojnë të edhe mëtej. Hebrejt të cilët i futën luft me zvete, mundohëshin të shfrudzonin rastin dhe të mernin pushtetin e qytetit. Qyteti i Jethribit, ku dominonin armiqësia dhe urrëtia, ku së shlën gur mbi gur nga pasiguria e madhe, ishte mbushur deri në fyt nga e keqja. Në këtë mishmash, në zemrat e disa njerëzve filloi të nxjerrë syt, shpresa lidhur me të ardhmen. Ata ishin muslimanët. Grupim ky që në Akabe ju besatuan të dërguarit Allahut duke dhënë besën se do ta mbrojnë atë me mishë me shpirt. Këta besimtarë të sinqert i kishin bërë sy katër duke e pritur të dërguarin e Allahut. Bashkë me ta edhe populli që ishte i vetëdijshëm lidhur me gjendjen, po priste me kurresht. Për ta partë të dërguarin disa prej tyre kishin dalë në çatitë e shtëpive, disa kishin dalë në rrugë dhe prisnin. Gjdo njerit i rikhte zemra për ta pritur këto mësafirt bekuar. I dërguar i pa që e qofë mbi të, hyrin qytetin ndjekur nga shikimet kurështare të njerëzve dhe ndër fjalët e para që tha në mesin e turmës së entuziazmuar ishin këto. Njerëz, përhapeni selamin në mes tuaj. Jepini bukë tjetrit. Falni namaz derisa të tjerët bëjnë gjumë që të hynin xhenet të shpëtuar. Këto fjalë që në fillim përbënin një këshill të bukur për çdo kënd, besimtare jo besimtare, Në fakt të gjithë duke jetuar do ta kuptonin se kishin karakterin e themelit të një shoqërie civilizuar, të çelësit të paqes dhe të sigurisë. Allahu fuqiplot, njeriu të parë që krijoj, Ademit, i tha që të shkojë te angjëjt dhe t'u japë selam. Shkova dhe që përgjigje do japin, sepse kjo do të jetë përshëndetja jote dhe e llojit. Pasi e i përshëndeti ëngjit me Esselamu Aleikum, pra pacja preja që ofë në biju, ata ja këthyën me Esselamu Aleike ue Rahmetullah, pacja dhe mshira Allah që ofë në ty. Kështu, Selami, i cili ju mësua njëri jutë, u shëndrua në një tradit, në një element të pashmangshëm të komunikimit, që eruan vazhdimësin e vetë ndër breza. Ndonë se ka nuansat dalimesh nga shoqeria, nga shoqeri, nga kultura në kultur, -kultur baze për shëndetjes islame janë uratat për mirësi, lunturi e tjerë. Në shoqerinë arabe para islamike njerëzit për tu përshëndetur përdonin shprehje si Zotit dhën të dhënë jetë të gjatë apo të ngjat tjetër. Zotit dhën të dhënë dritë syve dhe mirëmëngjesi. Përshëndetja ishte e përhapur në mesin e popullit, por robrit dhe shtresat e ulte shoqërore ishin të detyruar që t'i përshëndesnin të tjerët në kuadër të disa rregullave të caktuara. Allahu fuqiplot e urdhëron pejgamberin kështu: Kur të vinë të ti ata që besojnë në shpalje tona, thuaj, Pace a qofë në biju. Zoti juaj ja ka bërë detyrim vetës më shiren. Nëse dikush nga ju bëndu një vepër të keqe pa e ditur, e pastaj pëndohet e përmirsohet, a i do të gjejë Allahun falës dhe më shiruës. Kjo përshëndetje që Allahu i të dërguarit të vet, është shndruar në përshëndetjet përbashkë të gjithë muslimanëve, burra e gra, pleqë të rinj, pasurë të varfër, rob at lir. Fjala es-salam, gjashëm si ajo Islam, buron nga rënja selam, shpotim në nështrim, paqtim, që nënkupton qëndrimin lërgë gjdo të keqeje e të metet fshetat hapur, në nënkupton shpëtimin. Kjo fjalë që përmendet në shumë vende në Kur'anin famlart, përdoret edhe në kuptim të përshëndetjes, tahije, të shpëtimit, paqes dhe lumturis, nga njerë edhe në atë të lutjes. Përveç kësaj, edhe gjenetje quetur dërus selam, shtëpije e prehjes, kurse e selam është një nga emrat e bukur të Allahut që ka do më thënje në ati që është largë gjdo të metë, mangësie, ndryshimi dhe gjdukje. Pe i kamberi pa që e qofë në bitë të thotë se selam është një nga emrat e bukur të Allahut, madje në fund të gjdo namazi është lutur me fjalet Zoti im, ti je shpëtimi, vetëm prej teje vjen pa që e shpëtimi. Në disa ajete si sinonimi i selamit është përdorur edhe fjala tahije. Në fen islam, fjala selam për të një mjet thjesht komunikimi përdoret në kuptim të një koncepti tepër të gjerë që ngërthen të gjitha dëshirat e mira që shprehen përmes përshëndetjeve të tjera të përhapura në mesin e njerëzve. Për këtë arsye, pejgamberi paqja qof mbi të Fatimen, vajzën e vet dhe vajzën e xhaxhait, u muhani, i ka përshëndetur me merhaba, të një tjeta, dhe ka theksuar se është e dobishme që të përshëndetemi me eselamu selamu alejku. Në vetë kuranin famlart, ceket se Allahu i ka përshëndetur pe i kamberët dhe besimtarët me selam, se në mënyrën e njëjtë edhe engjit i kanë përshëndetur pe i kamberët dhe besimtarët në gjenetë, se ajo është përshëndetje e banorëve të xhenetit. Përveç kësaj thuhet se Allahu dhe ëngjëjtë e tij kanë përshëndetur me selam të dërguarin dhe është kërkuar edhe nga besimtarët që t'i japin selam pejgamberit të dashur, të luten për të që të jetë në piedestalet më të larta. Sipas një transmetimi i dërguari i Allahut, paqja qoftë mbi të, natën e Mirazhit e ka përshëndetur Zotin me gjdo për shëndetje, adhurim dhe lëvdati për ketë Allahut, dërsa i ja ka këthyrë me Esselamu Alejku. I dërguar, pacja, mëshira dhe begatije Allahut qofën bëty. Kësaj lutje të bukur, i dërguari, i kishtë shtuar edhe bashkësinët gjithë besimtarve, umetin pa që e qofën bine dhe mbi i robrit e mirë dhe Allahut. Ky dialog i përplëtsuar me dëshmin e angjive, ka marë namë si e të hjetu dhe përbër një lutje të cilën i dërguar i Allahut u akamsuar shokve të vetë, si kur të mëson të njësure kuranore dhe ndërsheku i shëndruar në selam besimtarve për Allahun, pe i kamberin e ti dhe vlezrit besimtar nga do që janë. Fjala e parë e besimtarëve kur të kohën është selami. Ky bonton në kulturën islame është shprehur përmes thënies es selam, kablel kelam. Selami u prin fjalëve të tjera. Njeriu që personit përballi thot es selamu alejhi, i tregon se është miku i ti, se s'mund t'i vigje e keqe atë dëmë për ti. Pra, është shumë e kuptim që besimtari musliman të cilin i dërguar i e ka përfë jo. të cilin i dërguar e ka përkufizuar si i qenje prej dorës dhe gjuhës të cilit janë sigur të tjerët, fjalimin e vetë ta filloi me selam. Selami është parullë e musliman. Njeri u që përshëndetet me fjalët hynore selam, shfaq besimin e vet. Një ditë shokët e të dërguar i takuan njëri nga fisi i Sulejm, që u kishte dhënë selam. Sahabët se kishin pranuar selamin e këtij personi, që e konsideronin armik, nën pretekstin se e kishte thënë për të shpëtuar, madje edhe e kishin vrarë. Pas kësaj, Allahu fuqi plot në Kur'an në shpalli se atyre që japin selam, s'duhet u thuhet ti si besimtar. Edhe i dërguari ka theksuar se askush s'mund ta di se çfarë fshihet në zemrën e njerëzve. Se një individ që thotë se është musliman, duhet pranuar si i tillë. Personi që jep selam kërkon paqen e Allahut për personin që ka përballë, lutet për të që të ruhet nga çdo e keqe. Allahu do që kjo lutje të jetë ndërsjellë. Kur ju përshëndet dikush me respekt, kthejeni me një përshëndetje më të mirë ose në të njëjtën mënyrë. Pa dyshim, Allahu llogarit çdo gjë. Duke urdhëruar kështu që selami të kthehet në mënyrën më të mirë. Edhe i dërguari i Allahut ka theksuar se të shtuarit e selamit me fjalë të bukura e rrit shpërblimin për të. Se duke i shtuar përshëndetjes Esselamu selamu aleikum shpërejen u e rahmetullahu, u e berekatuhu, u e makfiretu, mëshira, begatia dhe falje e Allahut të qofën bë ju, njëri u fiton shpërblimet dhe qanta për shdo fjalë të thanë. Mes besimtarve që kur takohen shpërejen këto fjalë të kënçme dhe lutjet, do me thanë se kryohet një lidhje zemrash që bazohet në dashuri, Pe i gamberi i pa që e qofë në bitë, këte e ka shpreur me fjalët në vijim. Së do të hyni në gjenet për diri sa nuk besoni. Nuk do të besoni për diri sa nuk e doni njëri tjetrin. Tu them diqka që nëse e bëni, do të doni njëri tjetrin? Për hapen i selamin. Në një hadith tjetër pas i tregojt se u rejtje dhe zilija kanë qenë shkak i shdukje së popujve të mëpanshëm, në drejtim të përforcimit të dashuris sugjerohet për hapja e përshëndetjes islame, selamit. Për këta arsye, i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë dhenjën e selamit e ka cilësuar si njënga dhe tyrat kryesorët muslimanve, duke nënvizuar se njëri ju duhet ti përshëndes edhe ata që si një farë. Pe i gamberi pa që e qovë mbi të, një njëri u që kishtë pëtur se cili dhe primësh më i dobishëm në islam, ishte përgjigjur me. Të ushqesh një njëri dhe të japësh selam ati që se nje. Madje ka pohuar se përshëndetja vetëm me njerëzve që nje, është shenj e ditës më mërame. Për hapje e selamit në mesin e besimtarve, është një aksion drejt ndërtimit të një shoqërie të bazuar në dashuri dhe vëllazëri, që është objektivi i fesë islamë. Për këtë arsye, vet pejgamberi i, i ka këshilluar banorët e qytetit ku gjeti stre pas shpërnguljes nga Mekka dhe për një kohë të shkurtër ka gjeneruar një kohezion mes tyre, që ndërbreza breza gjithë besimtarëve do t'ju shërbejë si model i shkëlqesisë. Dërguari i Allahut paqja qof mbi të ka ngulmuar në zbatimin e selamit, duke theksuar se nga dy njerës që takohen të kalahu, është me i mirë a i që jebi pari selam. Përveç kësaja i ka të reguar, se me i mirë nga dy personat e hidhruar me njëri tjetrin, është a i që i pari i jeb selam, duke në mësuar se selami është qelësi i paches në dër njerëzore. I dërguar i besnik dhe selam e ka cilësuar si lëmosh, dhe i ka kushtuar shumë rëndësi këti elementit bot kuptimit islam, madje askënd se ka privuar nga këj bekim fjallësor, qoftë mashkull a femër, i rija plak. A i u ka dhenë selam grave dhe fmive, duke u bërë shëmbëltyr për shokët e vetë. A i është rëguar në që t'i zgjon ata që flinin kur i jep të selam dhe për qeni sigur se selami është gjuar, nga njëherë ka përsëritur atë të tri herë a i e ka pranuar selamin e dhën nga tjetri dhe është lutur si për të ashtu edhe për për e në selamin. Ko pas ko e ka vajtur të varezat bekije të medinës dhe i ka dhën selam të vdekurve, duke bërë kështu këtë veprim pjesë të traditës islamet. Pa që e qofë në biju është pije besimtarve, ju jeni në priti, edhe ne nëse do Zoti do t'ju bashkohemi. Zoti im, fali këta njerëz që pushojnë në bekije. Pejgamberi ynë në vijën e urdhrit hyjnor, thot, Kur të hyni në shtëpi, përshëndeteni njëri tjetrin me përshëndetje të mirë të bukur nga Allahu. Besimtarët u sugjeron që në shtëpitë e tyre të hyjnë duke bërë lutje dhe më pas të japin selam në një këshil që i a ja jepë nesit, që i kishte besuar ati i qyshë si i vogël, dhe që i ishte mbrujtur me edukaton pe gamerike, vlerën e selamit e shprek shtu. Bir, kur të hyshte familje a jepë selam, kjo edhe për ty, edhe për familjen është bekim. Si që ceket në një ajet kuranor, dhe një e selamit, kur të hysh në shtpin e tjetrit, është e një rëndësi e dëveçant. O besimtar, mos hyni në shtëpite huaja pa marë leje, e pa i përshëndetur banuësit e tyre. Kjo është më e mira për ju. Në kohën e lumëturis, asri i sa det, kur shtëpit ishin gogja modeste, pa dyërt forta si këtë të sotmet, Dhënia e selamit kishte kuptimin e lajmërimit njerëzve brendës se po vjen dikush dhe të kërkimit të lejes për të hyrë brenda. Sahabi Abdullah ibn Busri, këtë thekson duke treguar për mënyrën se si i dërguari ka hyrë në një shtëpi të huaj. Lemtari, kur arriti te dera e dikujt, nuk rinte përballë derës, të rrihej në djath apo në majt dhe thoshte: "Es-selamu alejkum" e selamu alejk. Në të kohë në dyrë të shtpive nuk ishte përde. I dërguar i kishte lemruar dhe shok të vetë që kur të vinin të ka i se pari duhet kërkonin leje. Sahabat kanë qenë shumë të përpik në këtë qështje. Tregohet se Abdullah i bënomeri, i cili njihet me përkushtimin e ti ndaj të dërguarit, ndonë se nuk e kishte hiqë për zemër të rektin, dilte në tregë vetëm për të dhënjëzve selamë. Muhamedi, pa që e qofë mbi të, u a kam shokve të vetë etikën e selamit. I vogli duhet të përshëndesi parit madhin, i hipurin diçka atë që është në këmbë, a i që e apo a i që është në këmbë, atë që është ullur. Bashkësia e vogël, bashkësia e madhe. A i ka thënë se nga një bashkësi mi që njerit i apë selam apo të apranoj selamin e dhenë, se është dhe për e bukur që nga të bimit të ndash me selam. A i reptësisht e ka ndëluur që t'i jepet selam njëriu që është duke kryrë në vojën, të në banjë. Ose në një gjendje të pa dëshirë, jo, ose në një gjendje të pa është me si kjo, dhe me që përmendje në Allahut në një gjendje të tilë se ka parë me si të mirë, kur ka qenë tualet se ka këthyër fare selamin që dikush i ka dhanë. Përveç kësaj, i dërguar i pa që e qofën bitë, në periudhët e para e këthen të selamin edhe duke qenë në namaz, por më pas nuk ka lejuar që dikush ta këthej selamin duke qenë në namaz. Për këte arsye, nuk pëlqehet që tu jepet selam atyre që janë duke kryrë në një punë si thiri e zanit të bërit i kamet apo këndimi i hudbës. Në fen islame, selami është simboli pacjes dhe i siguris, i qëlimit mirë. Moslimanët, përmes kësa i fjalet bukur dhe të kuptimt, i lutën Allahut si burim i siguris me lutjen më të bukur, që ti marën në mbrojtje duke mos i privuar nga kjo lutje dhe vlezrit e motrat që kanë kaluar në botën tjetër. Në të njëtën ko, përmes salavateve dhe selamit, kryojnë lidhjen shpirtërore me pejkamberin e mshirës, të cilin se kanë parfare, me atë pejkamber që pa masit donë të besimtarë, i shprejnë dëshurin dhe lutit e bukura, për lutjes e të hiatu të mësuar i, kërkojnë pache e shpëtim për gjithë besimtarët, dhe konform parimeve të shëqërisë islame shembulore të bazuar në të dashurije vlazri, dhe namazin e përfundojnë duke i përshëndetur engjit, këta miqë dritësor dhe duke pohuar se Allahu është burimi i shpëtimit. Që do që sot selami, i cili ka një hapsir të gjerë në jetën e besimtare dhe që ngërthen në vete shumë kuptime, ka filluar të hum peshen që ka pasur dikur. Sot kur në plan të par del individualizmi, kur janë dopsuar mardhenjet ndër njerëzore dhe solidariteti, zakoni dhe një selam në kontekstin shëqëror është shfunkcionalizuar. Tanima kanë betur në histori ditët kur lagjet kanë përjetuar ngrotësin e një shtpijet vetme. Sot njerëzit kanë njësur t'i njërojnë edhe personat që i, i njohin e lëre më t'i përshëndesin ata që si njohin farë. Kësi sojnë mes njerëzve, që dita ditës po të huajsohen, ka filluar të mbizotroj jo sinceriteti dhe pasiguria, kurse ndërtimi i shoqërisë mirëqenjes dhe e qytetërimit i asajt bazuar në themelin e dëshurisë, respektit dhe vëllazërisë varet nga mirëbesimi i ndërsjellë dhe komunikimi i sinqert. Për këtë arsye, duhet të bëjmë përpjekje për ta përhapur selamën si shkalla e parë e komunikimit, qofta të, të, të fjalës, qofta të, të lëvizjeve trupore pritja e mikut me fjalë të këndshme, lutjet e ndërsjelta e shtojnë dashurinë mes tyre. Shfrytëzimi i fjalës selam që përmbledh të gjitha dëshirat dhe lutjet e mira, marrëdhënieve njerëzore u jep dimensionin e mëshirës dhe të bekimit. Njeriu që i përshëndet Njeriu që i përshëndet individët që nuk i nje, pales tjetër i e siguri, i shprej për zemërsin dhe sinjeritetin e vetë, dhe kështu vë themelet e, e raporteve të shëndosha dhe miqësore. Njëri u qetësohet dhe knaqet kur në rrugë, dikush e pret me lutje dhe i buzqeshur. E shpëton atë nga vetmia, e bën që të jetë në paqe me vetvet. Në këtë mënyrë shoqëria e përbërë nga individët hapet ndaj përparimit dhe zhvillimit. I bëhet e lehtë rruga drejt ndërtimit të një mjedisi të shëndosh për jetë.